Unë besoj se janë gjitha mundësit deri në qershor, duke u përqendruar të gjithë në ato kërkesat të cilat dihen që kanë të bëjnë kryesisht me prioritetet kyçe të këtij procesi, duke bashkëpunuar të gjithë, jam i bindur që është tërësisht e mundshme që rekomandimi pozitiv i Komisionit Evropian të shoqërohet nga një vendim pozitiv i Këshillit të Vendeve Anëtare.